Pikrisht me 26 mars të vitit 1999 në krusht të madhe, barbaria sërbe vrau 243 persona. Krusha e madhe përkujtoj sot të masakrurit nga forcat sërbe, ku nuk janë kursyër as gratë, fëmit, as plesht. 19 vite me parë, konkretisht me 25, 26 dhe 27 mars të vitit 1999 në fshatin Krusht të Madhe të Rauecit janë masakruar 243 persona, ndërsa 893 shtëpi u dogjen bashkë me shumë pasuri që kishin fituar kushranit me mundim të madh. Në këtë përvjetor, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, duke përkujtuar masakrën, tha se presidentit Vučić i kam thënë të shiroj popullin e vetë dhe të nje këtë dhimbje të madhe dhe të bërndaj popullit, ka thënë kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Presidentit Trump, presidentit Amerikës, si thojnë, a bën me kryu punën e Kosovës, mos e metë Kosovë dhe matutje punë pa kryme, se kam vete pa kryme. Oste pa drejt me i kërku Kosovës tash në fazën finale për njoje edhe diçka. Pa s'ka ku me shku mo Kosova. Kosova e ka respektua angazhimin e bashkësisë ndërkombëtare në maksimum. Kosova vërtet është interesume për jetë qetë, stabilitet, për paqe, për gjithë. Në Kosovë respektohen komunitetet, do t'i ruajmë gjitha komunitetet që janë njerëz e këtij vendi, edhe serbët e Kosovës, por njohja reciproket mes Kosovës dhe Serbisë nuk mundet mu bo ma mbi nëjë pazar të ri se s'ka metë mo qka. Në përkujtim të shënimit të kësaj date të dhimbshme ka folur dhe Selami Hoti, kryetar i fshatit i cili ka përkujtuar këtë masakër. Kërkoj që të punohet më shumë në këtë çështje me të gjithë faktorët relevant kombëtar dhe ndërkombëtar. Dhe në bisedimet me Serbin të trajtohet si temë e veçantë. Njëkohësisht kërkoj që të rregullohet ligji për familjarët e kësaj kategorie. Përderisa kryetari i komunës së Rauvecit Smail Latifi dhe organizatës së veteranëve të luftës Dega në Rauvec Vajdin Berisha kanë folur për 26 marsin e vitit 1999. Krusha Madhe përjetoi këtë tragjedi, ku vran 241 qytetar në mesin e tyre, edhe mësimdhënëse nxënës, gra e fëmijë. Se në Krusht Madhe janë 2 krematoriume e 8 varreza masive e 64 njerëz ende të pagjetur. Për të pranishmit pos homazheve është faqur edhe një program artistik.